I gjë unë paralajmëron banorët e rrezikuar, mos pini ujqesme, shmangni lëvizjet me makinë. Duke u nisur nga parashikimet dhe të dhënat e motit si pas Institutit të Gjeoshkencave, Energjisë, Ujit dhe Mjedisit i Gjeum, duke filluar nga mbrëmja sotme dhe 5 ditët në vazhdim, prita rreshje intensive në veri dhe veri lindje të vendit të cila do të mund të bëhen shkak për përmbytje në këto zona. Ja dhe njoftimi i Gjeum. I Gjeum, bën thirrje të merrni masat paraprake dhe të jeni të përgatitur për çdo situatë emergjente të mundshme. Nëse jetoni në një zonë të rrezikuar ose që ka shumë mundësi për t'u përmbytur, informohuni duke telefonuar në numrat e emergjencës 128, 119, 112. Shmangni lëvizjet dhe qarkullimin me makinë në rrugë të prekura nga përmbytjet sepse uji mund t'ju bllokojë makinën. Nëse makina ju bllokohet nga uji, dilni nga makina dhe largohuni menjëherë në një vend më të lartë. Në asnjë çast mos pini ujë nga çeshma pasi mund të jetë burim infeksioni. Institucioni Perfekti të qarkut Shkodër ka marrë të gjitha masat e duhura për të patur në gatishmëri strukturat për të përballuar situatën nga përmbytjet. Në vijim të këtij komunikimi ju bëjnë me dije se janë marrë masat për të njoftuar komunitetet pranë zonave të riskut në territorin e qarkut Shkodër duke i urdhëruar të shkëmbejnë informacion pranë strukturave bashkiake dhe qendrore për parandalimin e situatës emergjente. Në këto kushte dhe në zbatim të planit të masave është urdhëruar të njoftojnë të gjithë kryetarët e njësive administrative si dhe të koordinohet puna me të gjitha strukturat reaguese në nivel bashkie për monitorimin e situatës së pritshme. Kërkon ndihmë shërbimi urgjencës 126, shërbimi policisë së shtetit 129, shërbimi zjarfikësve 128, shërbimi policisë rrugore 127.